Sapo kemi përfunduar një mbledhje të Komitetit të Emergjencave për qarkun e Gjirokastrës. Kemi diskutuar të gjithë problematikën e cila ndodh në këto momente në teren. Një lajm mirë që desha të ndaja që nuk ka të bëjë vetëm me qarkun e Gjirokastrës, po me të gjithë jugun dhe gjithë zonat nga ku kalon lumi i Vjosës, është që krahasuar me nivelin që kemi pasur sot në pikën e Matjes, që është ajo e Memalia që ka qenë 8 metra, tani ka rënë në 6.5. Pra kemi një ulje me 1.5 metra, e cila do të reflektohet gjithashtu edhe në zonën e Novoselës, në grup derdhje. Pra, zonë që kemi inspektuar sot gjatë ditës, ka qenë Ministri Mbrojtjes atje, Ministri Bujqësisë, kemi komunikuar me të gjithë popullatën e zonës edhe për evakuimin, por duke qenë se kemi këtë rënje me 1.5 metra të pikës së Matjes në Memaliaj, me të vërtet ky është një lajm i mirë që tregon përmirësimin e situatës. Këtu në Gjirokastër temperaturat janë ulur, ka filluar edhe një reshje dëbore e lehtë, megjithatë rrugët janë kryesisht të hapura, ka disa rrugë fshatrash të cilat komunikojnë me njëra tjetrën që janë për momentin të bllokuara. Batalioni i dislokuar këtu, që është një batalion i ri, ka bërë një punë shkëlqyer gjatë periudhës së zjarreve në verën e kaluar, por është duke bërë të njëjtën punë edhe gjatë kësaj situate me rreshtit e shtuara në të gjithë Shqipërinë, por sidomos edhe këtu në qarkun e Gjirokastrës. Vetëm në zonën e Memaliajt fshat ka disa banesa të cilat do të inspektohen në këtë moment nga forcat e emergjencave civile dhe nga forcat e armatosura, ndërkohë që nga ana tjetër e gjithë situata është nën kontroll. Kemi diskutuar me kryetarët e bashkisë që janë prezent, me drejtuesen e qarkut, me prefekten dhe të gjithë të tjerët që kanë qenë gjatë kësaj mbledhje, për disa pika kryesore që duhet vihen tani në zbatim, për sa i përket një plani evakuimi, pak rëndësi nëse do të ketë përkeqësim të motit apo jo, plani evakuimi duhet të jetë për gjitha bashkitë prezent, ato bashkitë cilat kanë njësi hotelerie apo konvikte e kanë shumë më lehtë zbatueshëm, të gjitha bashkitë e tjera do të marrin masat bashkë me emergjencat civile për të pasur palestra apo njësi të tjera të cilat mund të akomodojnë në rastin e kërkesës së evakuimit. Megjithatë, ashtu siç thash, situata e motit është duke u përmirësuar, sigurisht të shtunën ne do të kemi një përkeqësim tjetër të motit i cili do të sjellë rreshje të reja, megjithatë do të kemi 48 orë për ta menaxhuar situatën. Temperaturat po ulen, në ndërkohë kemi diskutuar edhe për situatën energjetike në këtë qark, duke qenë se këtu e kemi pasur sfidën më të madhe, është menaxhuar shumë mirë pjesa tjetër e Shqipërisë, ndërkohë që në Gjirokastër kemi pasur ndërprerje në disa fshatra, apo kemi pasur të ndërpretur një linjë transmetimi që është ajo e Lundxhërisë, që në një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, forcat e armatosura, elektricistët dhe inxhinierët e OSHE-s, edhe forcat e emergjencave civile, kanë rikthyer energjinë në zonën e Lundxhërisë duke kryer këtë aksion për rilidhjen e transmetimit. Nga ana tjetër, të gjitha njësitë, si ato vendore, si ato të pushtetit qendror, janë në koordinim të plot, për sa i përket edhe pjesës së rrjetit të akseve rrugore kombëtare, edhe për to janë marrë masa. Kemi në një zonë të aksit nga Tepelena në Gjirokastër kemi pasur një rëshitje që nuk vjen nga skarpatet e rrugës, po vjen nga shumë më lart, duke pasur parasysh se kemi një erozion të vazhdueshëm që vjen edhe për shkak të zjarreve. Është një bisedë që e kemi bërë edhe në tryezën e këtij bordi emergjencash, por edhe është një plan i qeverisë shqiptare për gjithë ato zonat të cilat kanë qenë të goditura nga zjarret gjatë verës të fundit, ketë një nisje të një pullëzimi i cili do të jetë në bazë të një plani të mirë hartuar për të ndaluar kështu erozionin, i cili ne e kemi parë edhe gjatë rreshjeve të 48 orëve të fundit, që me të vërtet është ndjerë impakti i asaj që ka ndodhur. Praktikisht situata është shumë mirë menaxhuar në momentin që flasim. Patëm krizën më të madhe në qytetin e Gjirokastrës për shkak edhe të asaj që sapo tha zëvendës kryeministrja lidhur me prurjet, sidomos tek provi Ficos, që përgjithsisht nuk ka qenë problemi më i madh në vitet e kaluara, por prurjet qoftë të mbetjeve, qoftë të inerteve, qoftë të mbeturinave të hedhura në periudha të ndryshme nga po vetë ne, na kthehen, le të themi, në një problem që pushtuan rrugët e Gjirokastrës. Fal një kontrolli, menaxhimi dhe mobilizimi si të sektorit publik, të sektorit privat, të forcave të armatosura,
është menaxhuar situata, jemi 24 orë në kontroll, duke u fokusuar në disa pika, jo tashmë në qytetin e Gjirokastrës, por në disa nga zonat, siç është në njësinë Odrije, ku kemi disa probleme, disa fshatra po në zonën e Lunxhërisë. Por nga ana tjetër, për sektorin e arsimit, dua të them që gjithë situata është në kontroll, ndërhyjmë vetëm në disa pika, siç kanë qenë në disa shkolla në zonën e Këlqyr Përmetit apo edhe këtu në Gjirokastër, ku ka pasur përkohësisht bllokim të rrugëve dhe vonesa të mësimit. Por në momentin që flasim, gjithë procesi është në kontroll, në mësuesit dhe nxënësit, mbasi kanë mbaruar ditën e sotme të mësimit, janë kthyer gjithë në shtëpi. Jemi në komunikim 24 orë me mësuesët, me prindrit, me qëllim që çdo orë mësimi të bëhet brenda standardeve të sigurisë. Në momentin e emergjencave, siguria është ajo që është kryefjala për çdo gjë tjetër. Dhe ndërkohë mbajmë kontakte edhe me disa biznese apo pak familje të cilat janë të dëmtuara, ose që përditshmëria e cilëve është sënuar, me qëllim që sapo të qetësohet situata të bëjmë verifikimin e dëmeve të konstatuara. Besoj që po e menaxhojmë të gjithë në bashkëpunim, zinxhir, pushtet qendror, pushtet vendor dhe me forcat e armatosura që kanë qenë vërtet fantastik në gjithë këto ditë. Shumë faleminderit gjithëve. Unë do ta nënvizoj edhe një herë atë çka ministri tha, është shumë e rëndësishme që të kuptohet që menjëherë pas kalimit të kësaj situate, ne në bashkëpunim me pushtetin vendor, pasi do të jetë një nga detyrat që duhet ta performojë pushteti vendor, do të ketë një identifikim të dëmeve që ka ardhur për shkak të kësaj situate dhe padyshim kompensimi i tyre. Buxheti i shtetit parashikon fondin rezervë, i cili është një fond që vihet në dispozicion në raste të tilla. Gjatë ditës së nesërme në orën 8:30 do të ketë një mbledhje të komitetit të emergjencave, një komitet ku marrin pjesë të gjithë aktorët, si ministrat, ashtu deputetët edhe kryetarët e bashkive, prefektët, do drejtohet nga kryeministri Rama dhe do të ketë një adresim të qartë edhe të planit masave që do të kemi për 48 orët të ardhshme, por edhe të kompensimit. Shumë faleminderit gjithë. Faleminderit. Edhe të pritave lumore, pas ndërhyrjeve deri pas në bashkisë së Vlorës në zonë mbrojtjen e Vishanit nga ana tjetër. Edhe këtu kemi disa biznese, Buzë Lumit fatkeqësisht në vite kanë ndërtuar bizneset dhe aktivitetet e këtyre Buzë Lumit. Nga ana tjetër patjetër që ne jemi pranë tyre pavarësisht mënyrës se si kanë operuar në vite dhe kemi të krijojmë atë pritje pavarësisht. Ne këtu po krijojmë një pritje lumore, duke qenë se kemi arritur në nivelin maksimal. Dhe nga ana tjetër kemi bërë rrugët e evakuimit për 3 fshatra në Novosel dhe një fshat në Fier. Dhe aktualisht edhe praktikisht janë evakuuar, po edhe banorët njëkohësisht kemi bërë grupe me të dyja bashkitë, grupe shëndetësore gjithashtu, sepse kemi persona të moshuar, nëna me fëmijë, në mënyrë që të jetë edhe mbulimi i shërbimit shëndetësor optimal. Është e rëndësishme që të themi që të dyja prefekturat, si e Vlorës ashtu dhe e Fierit, me të gjithë kryetarët e bashkive të angazhuar në këto momente, jo vetëm qytetet e prekura, pra jo vetëm Vlora dhe Fieri, por të gjithë kryetarët e tjerë të bashkive që janë pjesë e këtyre dy qarqeve, janë të angazhuar për ngritjen e të gjitha qendrave të akomodimit për evakuimet. Ne kemi shumë të qartë që banorët, e kemi parë këtë dhe gjatë periudhës tërmetit për thënë drejtën, që banorët zakonisht nuk duan të largohen nga pronat e tyre, por jeta është e rëndësishme në këto momente. Sigurisht ne kemi marrë masat kush dhe Ministri i Bujqësisë për sa i përket të gjithë angazhimit për mbrojtjen dhe shpëtimin edhe të gjës gjallë në këto momente. Duhet jeni në dijeni që kryeministri është duke dizenjuar së bashku me Ministrinë e Financave në këto momente një paketë e cila do të garantojë dëmshpërblimin si për pjesën bujqësore ashtu edhe për banesat. Nesër mëngjes në orën 8:30 do të ketë një mbledhje të komitetit të emergjencave ndërqeveritar, ku do të bëhet edhe një adresim nga ana e kryeministrit, jo vetëm për zgjidhjen e situatës dhe për gjithë përballimin e kësaj situate, por edhe për dëmshpërblimet që janë shumë të rëndësishme
për të bërë të ditura dhe për të marrë informacion të gjithë familjen apo edhe bizneset e prekura. Keni parasysh që në këtë moment duhet i bëjmë thirrje dhe unë po përfitoj nga rasti, e kërkoj të gjithë televizioneve dhe gazetarëve që jeni në teren, ju falenderoj shumë që keni qëndruar afër të gjitha skuadrave të shpëtimit në këto momente. Ju lutem bëni thirrje qytetarëve që t'i përgjigjen thirrjeve që bëhet nga ana e emergjencave civile. Nganjëherë është më mirë që të marrim masa edhe më të shpejta se sa vetë situata që mund të agravoj. Kemi shpresë se të ketë një rënje të nivelit të vjosës, pasi nuk afektohet vetëm nga rreshtit që ndodhin në territorin tonë, por afektohet edhe nga rreshtit që ndodhin në Prishtinë në këto momente, por ne shpresojmë që në 8 orët e ardhshme jemi në monitorim të gjithë të prurjeve. Ka një informacion që në Meria i reflekton edhe pjesa më madhe e prurjeve në Vasel. Ka një rënje e cila pritet disa orë që të drejtë për së drejtë, por kjo gjithsesi nuk ka të thotë që masa për ullën ne kemi ka dishmërinë maksimale. Dhe përfitojmë nga rastet e banorëve të kërkojmë edhe mirëkuptimin e tyre për pjesë e operacioneve tona me gjitha njësitë operacionale të emergjencave dhe strukturave operacionale që janë në terren dhe janë në funksion për shërbim të komunitetit. Sistemi energjetik ka performuar maksimalisht, për të drejtën pavarësisht kurseve atmosferike shumë të vështira, nuk kemi pasur ndërprerje të gjata, ndërprerjet kanë qenë momentale, qofshin këto nga linjat e transmetimit pra të operatorit transmetimit, qofshin këto nga linjat e OSHS. Megjithatë, duhet keni parasysh që në 24 orët e ardhshme presim era të fuqishme. Për momentin në disa nga zonat, sidomos në zonën perëndimore, pra atë që ne quajmë pluginas perëndimore dhe në Bregdet, do të arrijë deri në 17 metra për sekond, por parashikohet që në orët vazhdim të arrijë deri në 25 metra për sekond. Vlora do të jetë afektuar, e ka thënë kryetarja edhe në disa dalje të tjera për mediat, kështu që keni parasysh që do të jetë një situatë e shtuar, situata me erën në urtësinë perëndimore. Rreshtit e porës kanë nisur pra në këto momente, ashtu siç ju e dini, në zonën veriore, jugindore dhe në pjesët e tjera ku ndoshta nuk ka prezencë bore zakonisht. Megjithatë, temperaturat do të ulen sot, por nesër do të ngrihen sërish. Situata është sfiduese. Na duhet që të gjithë të jemi në teren për ta përballuar atë. Na duhet bashkëpunimi i qytetarëve, siç u thash, për ato zona ku kërkohet evakuimi. Do të ketë vëmendje maksimale patjetër energjia. Ujësillsat janë vënë gjithashtu në një sprovë në këto momente. Po të marrim rastin e Fierit, 4 sistemet e pompimit, zonat e pompimit janë nën ujë. Qyteti i Fierit po furnizohet me bote, kjo për sigurinë e qytetarëve, pra për të pasur ujë të pastër. Në ndërkohë që vazhdojnë të jenë në monitorim të gjitha ato zonat e veriut që dje kanë pasur situatën si sot po ndeshemi në jug, për të vazhduar dhe për t'i ndjekur, pavarësisht se situata në veri është më e përmirësuar dhe është konstante në këtë moment. Akset rrugore për shkak të shkarjeve që ka pas probleme të paktën për ditën e nesërme. Akset rrugore janë të gjitha të aksesueshme, ato kombëtare, ka dhe akse rrugore rurale, të cilat mund të jenë pak në situatë më të vështirë, megjithatë edhe bashkitë po ndërhyjnë. Ne i bëjmë thirrje dhe faleminderit për pyetjen dhe për gjej rastin këtu që i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, të cilët janë në këto momente në lëvizje, duhet përdorur gomat e dimrit dhe duhet përdorur zinxhire. Unë di që prefekturat ndryshme kanë dalë dhe kanë bërë thirrje dhe në zonat e veriut, siç është për shembull rasti i rrugës Arbrit apo rrugë të tjera ku bora ka shtruar, zona e Buqizës që ka edhe borde erë në këto momente. Kryelisi ka bërë thirrje, po e bëj edhe unë këtë thirrje që në rast se nuk është e nevojshme qarkullimi apo dalja nga banesa në këto momente, ju lutem evitojeni. Kjo është një situatë e jashtëzakonshme, e motit do të kalojë shpejt, ndaj na duhet që të bashkëpunojmë të gjithë. Shumë faleminderit gjithë. Financave në këtë moment një paketë e cila do të garantojë dëmshpërblimin si për pjesën bujqësore ashtu edhe për banesat. Nesër mëngjes në orën 8:30 do të ketë një mbledhje të Komitetit të Emergjencave Ndërqeveritar, ku do të bëhet edhe një adresim nga ana e kryeministrit, jo vetëm për zgjidhjen e situatës dhe për gjithë përballimin e kësaj situate, por edhe për dëmshpërblimet që janë shumë të rëndësishme për të bërë të ditura dhe për të marrë informacion të gjithë familjet apo edhe bizneset e prekura.